Organizata Botërore e Shëndetësisë ka paralajmëruar rrezikun për rikthimin e pandemisë dhe i ka bërë thirrje të gjitha shteteve që të mos kënaqen me rënien e përkohshme të shifrave. Sipas doktor Tedros Adhanom, njerëzit nuk mund të kthehen jetës jetën e mëparshme, por duhet të përshtaten me një normalitet të ri, pasi rruga për të mposhtur virusin është ende shumë e gjatë. Disa vende që janë prekur më herët nga pandemija, po shohin rigjallërim të rasteve. Mos bëni gabime, ky virus do të jetë me ne për një kohë të gjatë. Nuk ka asë një dyshim se regullat e qëndrimit në shtëpi dhe masat e tjera të distancimit kanë nga dalsuar për hapjen në shumë vende, por ky virus betet shumë i rezikshëm. Kjo do të thotë se epidemia mund të shpërthej sërish. Identifikoni, izoloni, testoni dhe trajtoni gjdo rastëri, Hetoni kontakte dhe edukoni njerëzit uaj. Kjo këshill vlen për të gjitha shtetet. Organizata botërore e shëndetësis thekson se nuk është i nevojshëm testimi të gjithë popullësis, por vetëm rastet e dyshimta, ndërsa dalja nga izolimi nuk duhet të konsiderohet. Rastet e infektimit me koronavirus në Afrikë, Europën lindore, Amerikën qëndrore dhe atë jugore, vlerësojnë ende në fazën e hershme, ndërsa kurbat porritën ndjeshëm nga dita në ditë. Deklaratat e kreu të obëshë vinë në kohën kura i është vënë në qëndër të kritikave se nuk mori masat e duhura për pandemin, e po ashtu kam batur qëndrime kontradiktore mbi bisë mundjen.